Bakay. Così vedi Sbagas, portiere, 2-0! 2-0! Capito dai due goli! Dejan Karan! 2-0! 2-0 Brojcat! Filip Muča, zani Dejan Karan! Gimallika, topin në zonë, godime kuk, më pas kjo mundësi, realizonë Dejan Karan! Zhbllokën sfidën mjaft shpejt skuadra e Tiranës, ashtu si në takimin e jam me Parme Kuksin. Sërish nga një goditje nga këndi.